Moti i trazuar i shoqëruar me erë të fortë ka bërë që porti i Barit dhe ai i Durrësit të pezullojnë lundrimet mbrëmjen e djeshme. Dy tragjedet e linjës Bari-Durrës dhe Anas-Hiltas nuk kanë lundruar. Nga autoriteti portuar bëhet me dije se janë tragjedet Adria Ferris nga Durrësi dhe GNV nga Bari që nuk kanë kryer lundrimet për kace. Gjatë ditës së diel pritet të mbërrijë në port tragjedi i kompanisë Venturis Ferris, ndërsa në drek tragjedi i linjës Ancona-Durrës. Ndërkohë anijet e tonazhit të vogël dhe peshkaregjat nga Eshtuna në drek kanë anulluar lundrimet pasi dallgët në det hapur janë 7 deri në 8 ball dhe për këtë arsye është i pamundur lundrimi. Po kështu, në terminalin perëndimor dhe ato lindor, anijet nuk janë përpunuar si pasojë e motit të trazuar.